Përshëndetje fëmijë. Mirë se erdhët në kanalin ton plot ngjyra dhe argëtim Dea Kids. Unë jam Dea dhe sot do të bëjmë një udhëtim magjik, do të fluturojmë në botën magjike të kafshëve. Do të vizitojmë fermën, xhunglën, savanën, detin. Do të zbulojmë sekrete të vogla dhe gjëra që nuk I keni parë kurrë. A jeni gati? Le të fillojmë fluturimin ton. Imagjinoni një fermë të gjelbër me bar të butë që valvitet nga hera. Këtu jetojnë kafshë shtepjake shumë miqësore, lopa që na dhurojnë qumësht të freskët, kali që vrapon dhe kërcen me gëzim, derkuci që rrotullohet në balë dhe qesh. Do të ju them një sekret. Disa lopë kanë shok të veçantë dhe I mbajnë mend për shumë vite. Në fermë gjithçka është e qetë, por plot ngjyra dhe zhurma të vogla që bëjnë ditën më të bukur. Tani jemi gati për të dëgjuar tingujt e kafshëve të fermës. Kafshët shtepjake. Lopa. Kali. Delia. Dhia. Gjerli. Pula. Gomari. Chemi. Matja. Rosa. Pata. Lepuri. Derkuci. I dëgjuat kafshët e fermës. Ju lumë. Tani po fluturojmë drejt xhunglës së gjelbër. Pemët janë shumë të larta sa duket sikur prek qiellin. Kafshët këtu janë plot energji, majmunet kërcasin nga një pemë te tjetra, papagalli fluturon me ngjyra të ndezura. Tukani ka kurriz të madh dhe sqep të gjallë. Do të ju tregoj një sekret të vogël. Papagalli mund të mësojë disa fjalë dhe tinguj që ne nuk mund t'i imagjinojmë. Xhungla është si një botë magjike ku gjithçka lëviz dhe çdo tingull ka një histori. Tani jemi gati për të dëgjuar tingujt e kafshëve të xhunglës. Kafshët e xhunglës. Majmuni. Gjerperi. Tigri. Gorilla. Papagalli. Panthera. Orangutani. Coccodrilli. Bredkosa. I dëgjuat kafshët e xhunglës, bravo! Tani fluturojmë në savanën e artë. Këtu ka kafshë të mëdha dhe të bukura. Gjirafat lartësohen mbi pemë. Leopardët vrapojnë shpejt dhe elegant. Hipopotamët notojnë ngadalë në lumej. Do të ju tregoj një kuriozitet. Në savan, kafshët flasin me njëra tjetrën me zëra të veçantë që ne nuk I dëgjojmë gjithmonë. Savana duket qetë, por çdo kafshë ka një aventurë për të treguar. Tani jemi gati për të dëgjuar tingujt e kafshëve të savanës. Kafshët e savanës. Luani. Elefanti. Zebra.
Gjirafa. Hiena. Rinoceronte. Leopardi. Hippopotami. Struzzi. Antilopa. Dëgjuat kafshët e savanës ju lumë. Tani notojmë drejt detit blu. Kafshët e detit janë të mahnitshme, delfinët kërcasin mbi valë dhe bëjnë zhruma të gëzueshme. Balenat këndojnë këngë të thella dhe të qeta. Fokat luajnë dhe rrotullohen në ujë. Një bonus interesant. Delfinët kujtojnë shokët e tyre dhe ndonjëherë flasin me tinguj që ne nuk mund t'i dëgjojmë. Deti është i qetë, magjik dhe plot histori që presin të zbulojnë. Tani jemi gati për të dëgjuar tingujt e kafshëve të detit. Kafshët e detit. Delfini. Bandena. Oktapodi. Pescatërmi. Kali i detit. Ylli i detit. Daforia. Foca. Punë bardhe. Kandil deti. Bravo, fëmijë! Sot udhëtuam në botën e kafshëve. Fermën, xhunglën, savanën, detin. Zbuluam sekretet të vogla dhe dëgjuam tingujt e tyre. Në videot e ardhshme do të dëgjoni këngën e kafshëve nga Dea Kids. Hey, fëmijë, hajde këtu pranë, do t'ju çoj sot në botën e kafshëve. Kënga e kafshëve këndojmë sa fort, mësojmë emrat, bëjmë shumë sport. Fun ho, shtëpi e xhungël me radh, kafshët i duam i ruajmë çdo çast. Në ferm shkojmë, erbari flad, ljopa mumu, zhëmshti bëdhall, dhia bebe kërcen për pjet, deri gro në palt bën jet. Hey, kënga e kafshëve këndojmë sa fort, mësojmë emrat, bëjmë shumë sport. Farho, shtëpi e xhungël me radh, kafshët i duam i ruajmë çdo qast. Afër nesh në shtëpi me ne, qeni ham më pret kur vire. Maqa mja flembi divan, lepuri hop hap, kokën fut në shan. Në xhungël larga qyteti, luani rar mbreti i planetit. Majmuni hi kërcu në pem, zebra me via vrapon pa u trem. Kënga e kafshëve këndojmë sa fort, mësojmë emrat, bëjmë shumë sport. Farho, shtëpi e xhungël me radh, kafshët i duam i ruajmë çdo qast. Bravo, fëmijë të mrekullueshëm! Sot bëm një udhëtim të jashtëzakonshëm. Çdo kafshë është e veçantë dhe çdo vend që vizituam ka histori të magjishme. Kujtoni gjithmonë, natyra është plot mister dhe surpriza. Çdo kafshë ka një tingull, një rrugë dhe një aventurë që pret të zbulohet. Faleminderit që udhëtuat me mua në këtë botë magjike.
Shpresoj që të keni qeshur, mësuar dhe imagjinuar shumë gjëra të bukura. Mos harroni të abonoheni në kanalin Dea Kids, të vendosni like dhe të aktivizoni zilën për të mos humbur aventura të tjera. Derisa të takohemi përsëri, ju dërgoj një përqafim të madh virtual. Dhe ju them miru pafshim, fëmijë të dashur.